tale. Sa di unë, kryetari i Partisë Demokratike në takimin me zonjën Kim, ka kërkuar të njëjtën gjë dhe ftoi çdo shqiptar të kërkoj të njëjtën gjë, transparencë. Por ata që s'bëjnë transparencë dhe u ofrojnë barin shqiptarve, kërsojnë me barin, ata ka një problem madhor. Ata kanë frikën e vërteta. Ata i tremen. Unë kam deklaruar se një vendim, një fakt po të paraqitet. Unë marrë vendimet e mia, po tjetër, qëndroj i vendosur dhe ta dini mirë që nuk ka forcë në botë që të m'imponoj mua përveç transparencës një qëndrim tjetër përveç se këtij që kam shpallur. Kush do tjetër? Kjo është për sa i përket asaj që pyetit ju për rekorde kriminale. Cili do që akuzon pa fakte bazë, ka probleme madhore me karakterin e tij. Kam qenë njëherë një vend mik, para pak vitesh, dhe më priti kryetari i parlamentit. Kryetari i parlamentit ishte blacklistuar një lloj si Sali Berisha. Dhe jo vetëm ai, po dhe një, nuk më e mendani, 9 apo 11 të tjerë, që të gjithë në përballje me George Sorosin. Natyrisht, ata vazhduan me sukses punën e tyre në parlament, i fituan dhe zonë, dhe administrata tjetër hoqi të gjitha vendimet të marrë mbi baza shpifjes dhe trillimesh, por, thashë dhe njerë, a i drejton të parlamentin, sigurisht i keqardu, sepse nuk ka njeri që nuk ka keqardje kur shef të vi një vendim nga një vend që admiron, pa asë një bazë, pa asë një fakt, pa asë një dokument. Lulzim Basha ka kërkuar gjatë gjithë takimit që da dini ju fakte, prova, dokumente.